Një javë pas jos franceze për t'i dhënë datë Maqedonisë së Veriut për hapje të negociatave, ambasadori i Francës në Shkup, Christian Timonier, sot doli për të shpjeguar veton e Francës, më saktësisht vendimin negativ të Macronit, që po konsiderohet si gabim historik. Ambasadori thotë se vendimi së premtës nuk është Hiroshima Europiane. Bëhet fjalë për incident që ka pasoja, por kjo nuk nënkupton fundin e rrugës europiane të Shkupit, u shpreh ai. Timonier thotë se nuk e kupton se si u krijua përshtypja se vendimi i Këshillit Europian do të jetë pozitiv si shpërblim për marrëveshjen e Prespës, ndërsa në fakt kriteria në reformat. Këta nuk e them që t'i fajsoj autoritetet këtu. Unë si mbi këtyre shpesh herë kam pyetur veten pse nga një vlerësim objektiv të agjendës me pikat pozitive dhe të dobta. Kaluam në shpërblim për marrëveshje të arritur. Nga aspektet teknike themelore që ishin kusht për nisje të bisedimeve e gjetëm veten në çështjet që kanë të bëjnë me geopolitikën dhe geostrategjinë. Kjo nuk ka qenë perspektiva franceze. Marveshja e Prespës ka vlerën e saj, por agenda teknike nuk është realizuar as pak, pohon Timonier. Ka çështje që duhet të zgjidhen, me ose pa metodologji të re, gjithsesi duhet që disa reforma të miratohen përmes bisedimeve pushtet-opozit me shumicë prej 2/3 të votave. Këto janë çështje precize që janë kërkuar nga autoritetet në Maqedoni përfshirë dhe opozitën si parakush për hapjen e bisedimeve. Kjo agendë teknike, që është vetëm një pjesë e punës, por kjo agendë as pak nuk është realizuar, askush nuk mund të vijë në këtë përfundim. I pyetur për rrezikun nëse opozita e tanishme mund ta kthejë emrin Republika e Maqedonisë kur të vijë në pushtet, Timonier tha se VMRO DPMN ka garantuar se do ta respektojë marrëveshjen e Prespës. Në lidhje me garancitë që na janë dhënë nga ana e opozitës, por gjithashtu edhe nga opozita kaluar greke ose sipas fjalës latine, marrëveshjet duhet të respektohen. Sa i përket qëndrimit të Macronit dhe nësa i mund të ndryshoj mendje, ambasadori francez thot se asgjë nuk është mbyllur dhe se paranesh qëndron samiti i Zagrebit, me gjithatë prap nuk siguron se këtu Franca mund të thot po. Ne flasim për modalitetet e ndryshme për rritjen e ndihmës tonë dy palshe. Gjendemi në dinamikën dhe nuk mund të jap garanci të caktuara se çfarë do të bëhet para samitit të Zagrebit, por jini të bindur se ne jemi duke menduar për këtë në aspekt pozitiv, sepse ideja jonë është ai hap që nuk u morë kësaj radhe, duhet të na ndihmojë që edhe ne të pyesim veten për kufizimet dhe kapacitetet tona. Ambasadori i Francës ripërsëriti kërkesën e presidentit Macron për reformim të procesit negocues dhe që njëti të bëhet proces i kthyeshëm në rast se në ndonjë vend haset regres. Para se të vijë samiti i Zagrebit, Timonier tha se duhet sa më shpejt që të jetë mundur të përparohet me reformat në gjyqësor dhe shërbime.